pacientet të cilët janë me insulin, duhet të dinë se gjatë aktivitetit fizik, niveli glukozës në gjak bie. Kështu që ata para se të dalin për ndonjë aktivitet fizik, qoftë për ecje, vrapim, ciklizëm, duhet që ta masin sheqerin në gjak. Dhe nëse e ka në vlera të ulta, apo të larta, nuk duhet që të dalin dhe ta përfundojnë atë aktivitet fizik. Gjithashtu, para se të dalin, nuk duhet të merret insulina. Pasi që kryen aktivitetin fizik, mund të merret insulina. Dhe gjithmonë duhet të mbajnë afër vetes në çantë apo në xhaketë çokolada, bombona, sheqera, për shkak mundet gjatë rrugës të bjerë sheqeri. Kështu që ata duhet të edukohen dhe të dinë. Edhe gjithashtu duhet të dinë edhe simptomat, të cilat mund të paralajmëruese që mund të çojnë deri tek hipoglikemia apo rënja e sheqerit, si lodhja e tepërt, merje mendësh, ndjersitja, dridhja e trupit. Duhet t'i dim pra këto simptoma dhe në mënyrë që t'i parandalojnë direkt e krezimi apo humbja vetë.